Atere, të nderuar miq, jemi diku në periferi të Tiranës. Janë tre burra të but. Tre burra të cilët në orën 3 të natës janë bledur të tre bashkë të qajnë një hall të përbashkët. Nuk i kanë të shkretat gra, se din as vetë. E fryne, shfryne. E shfryne, fryne. E qajnë e loti su del. Sa vajt, e, 4 ora më? Sa të bëjmë gjendës? Po të kishim marrë policinë telefon, mo të kishim lajmuar dikëm. Po shërët, ora 4. Po si më 4? Po të shkojt 5 pak. Në urgjendës të kishim marrë në telefon. Më hëngri shpirtin, më hëngri. Më në ciju jetën, të kishim marrë ambulantë, më hëngri shpirtin. Gërfër, gërfër. Mos ka për në të ishërë, mos është zëndë me do njëri me fika. Digjon, me e në telefon ti, me e telefon ti. Këtë marrë, unë të marrë telefon? Na zalla. Ja se marrë, po bëjmë unë trim, po e marrë, letëm bërtathi mua, po e mbajti. Mos i folë rëndë, mos i folë rëndë. Doj, doj, bëjt. Për një lek të bëjt. Alo? Zemër? Ku je kafsh? Ha? Ku je së vjetë turbë nga vetja? Për dukatën e sa të me tregon që të ka rritur e të ka bërë që. More vesh apo jo se mua s'kesh më bënë. Se unë jam burin deruar, i respektuar, më një gjithë nërmaja me një, po ti je një copë prostit. Kote ka të fikur më për që ka të. Në ngritë e gjatën. Aman, mor, aman, mor, aman, mor. Pjerë, mor. Ka të fikur, pa të si pjerë më nga shumë. Dale më sekund, më ju. Alo, urdo. A, jo, jo, s'ka gjë se ju them vunë. S'ka gjë. Kush është, kush është? Policia thot sa të vim apo jo se e din apo. Ishte shefi pajtimi. Më hëngren atë cop të shpirt. Tupi Lisa dhe Ronela. Jeta shijohet edhe pas martesës. Ja sinqet, ja sinqet. Më rregullo shpinë, rregulloni shpinë, rregulloni shpinë. Merë më celularin, ti merë më celularin. Grat po vin. Mes grave tona është dhe ftuara speciale. Zoja e zotrin, Lisa, Tupi dhe Ronela Ajati. Aq më gjeti ma vjetë. Ua, sa shumë burra jam bledhur. Një, pes, katër, po, gjasht, gjasht. Paske, paske. Burë si e? Mirë, si sukesh? Mirë që mos qofë sa. Me shëndet. Pra paske, e paske këthyre, pra. Si të shkatron alkoli. Kus është ti? A imi është aty, a ishë ose treshysh, ose pesa, nuk është tek. Imi më duke të shkyshën doshi me floka qurek. Shiko, zgjidhi ju të dyja për para se unë s'ka problem marë që s'gjini. Zgjidhi ti e para. Ju me ka problem. Qërë të doni? Zgjidhi ti e para. Zgjidhi ti e para. Ja, ju më falë, jenë Terezi, i flitë tigrit. Shpiu! Jam i martuar! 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 Hajde se jam... Hajde se jam unë me mëngër mërt jam unë për ty, hajde. Ti? Hajde. Sa i njaja ti që ishte sot. Am raf pika, mu. Ta falni se kemi... Mirë, mirë, hajde. Hajde, hajde. Ullu, ullu. Ullu, për zemrë, ullu. Cili është ju ti? Nuk ka më lërë që të duash ti, u? Këp më lërë ti, do ma, beturina. Beturina dhe tua, do ma. Unë të zgjedhë, vetur fundetit. Janë gjasht burra, ka mundësi këtu për të zgjedhur. Aj, mirë, atëre dhe hedhim në vot. Unë po zgjedhë një sekund, mos ju zgjidhë ka këshu dale me suspans. Këtë zgjidhë nga ne të dyja. Hape zarfin, kam tiri të prezentoj qmimin e parë, të duromoj, qmimin e parë fitus, fitus, fitus i është, hua jeti të numri 4! Shpirti! Ime paske t'i e bërë. Ajde, u luktu të shpirti janë, u luktu të shpirti janë, nuk keni një grua, moj! Po ti që ke grua, ti e grua! S'jam grua, s'jam grua. Je grua. Nuk jam grua, sa ata dy bulla fishe të presusta, me mua e ke bërë. Me vete, sa fatë keq. Alo. Shpirt. Shpirt zi e. Po të fiti jem.
Zendiesh. O çu bën shumë i gram. Sikur jam ulur Zubi dhe Genti, jeni një çift pa sekrete. Ndihesh mirë. Jo, atë shtjetë, të vëmë një këmbë zëmë. Ma zëmbin. Mu lodhe që më raf të pika, mu lodhe, mu lodhe. Se e mërzitur ti? Të vëmë harku i këmbës? Ha, që më... Po pse e mërzitur? Po ti kishim ulur pak shpenzime, të shpirë se po hargjoj shumë kredia, shkolla, fëmive. Që fëmi, mo? Po kemi 6 fëmi, mo i zëmëra ime. A, fëmijet i ke bërë vetë mbaj. Që ku ka mund me fëmijet e tu? Gjota nim. A, është kjo. Ty të kanë parë me njërën të palati. Po, edhe është fjale sigurt kjo. Për kokë të mamit janë lafe. Për kokë të mamit janë lafe. Leri. Sot në mëngjes, dola të hidhja plerat. Po, shumë mirë. Takova muzejenin. Çdoje muzejeni me ty? A të thash edhe unë. Si e mor, tha. Ula sytë ndërdhe unë. Shumë mirë bëre. Bravo. Po hajte mo, do pim një kafe. Sytë ndërdhe unë. Shumë mirë di, bravo. Po pira proteza. Pra proteza. Sytë ndërdhe unë, prapë. Po pira proteza. O, po kjo muzejenza proteza ka kjo. Ira krahu, komplet me protezë. Nuk i fola shpirt, ja syrë në dërve, ja shurin. Unë po më foli prap, do t'a gjuj me gurë. Shumë mirë, ashtu bëj. Shumë mirë. Hajde, shumë pas një edukatën primare në shpita, me thëmë. Dëgjo tani. Më shtetu, pak shpita. Ajo shefja. Shefja. Ha, shef. Pse të foli në zyrë, pse të kërkoj ty të zyraj. Po kam 6 vjetë pa punë, moj shpirtim. Kam 6 vjetë që rritë në shpi. O? Para 6 vjetë është ndodhi, më thiri njërë në zyrë, më tha je i pushuar nga puna. Ka që qatë? O? E pëse të gjuajti dhe ajo të me fanë? Po jo, me më gjuajti me një karike kokës, vetëm kaj që nuk ndodhi gjë më shumë. Ma, ashtë, gjota në gentim. Kam një problem, o genti. Qa kemë? A tje të papi, më pa një qunë dhe më tha, sa e shëndosh je? Dhe unë, o genti, jam bërë si balen, o genti, më ka dalë bërgu si plëndës, o genti. Shiko si jam shëndosh, o genti. Je bërë si balen ti? Shiko si e ti fi, po ishe bërë si balen ti? Unë jam akuariumi ku futet balena. Mirë. Qetësohet. Qifti parë ku mundohet të qetësohet, ndërko, shojmë se si rjedhi ngjarjet të qifti nëmër 2. Albano. Lisa dhe Albano, jeni një qift që plotsoni njëri tjetër. Nuk jam jemi, nuk e të dhe. Të përzijet shpirt, nase këtu pa nga qëtë. Falë, nuk e përmë. Baja kapë. Albano kam nevoj për dashuri më pudh. Të të pudh shpirë, po farohë, të kështë placi gojën. Prisë e ta njërë së që bëshu. Pasule, a? Pas e ngërë pitë me tonë shpirë. Albano. Qa bërë ti gjithë ditë nësot? O, sota! Qa bra nësot u zoharë më njështu qova? Edhe dola që të tregu shpirë të bja në njështë të bëni për drek? Edhe dola që ka të thashtë të bja dy bizeli, s'kishtë të kopëra o shafare që shëtë... Edhe dola, pas taj vata mora këshu bërra qiki, thikë, qa thënë kam beri që dje. Qikështë të kasapi, thashtë, këtë mash mishin të kasapi, thashtë, se na imen më të mira, se nga që e një vaj, edhe thashtë, edhe mora që të një Pas taj mbas ditët akoma besimin ishte zënë me Mirelën, ishim prishur fara. Ku, ta ku? Ma ta shpirë, e di që të besdis me këto ma betët. Pas taj mbas ditët akoma atër, ti kishte bërë njëna 2 triko asaj, kishte bërë më dha një mua, nuk më bëndë e mërteva, këshu mërin të pak shumë. E, me këto pon dhe shpise me këshu lartë e poshe, lartë e poshe. Po ti, po ti zëmër që bërë, si ka dove? Po ti qa duhe se qa bëjon? Atë kam thonë i zeter, mu mos më pyt për punën. Mi shpirt, më falë. Unë kam lekët shpi, ti, regullo shpin. Mirë. Ajde më puthë, ja. Jo, zëmër, më falë. Nuk të puthë më se ke ngrënë tonë, nuk kam ngrënë djathë dhe elmojmë, në lëra. Juli dhe Ronela janë qifti nëmër 3. Juli është një bashkëshort i denjë për këtë vajzë, ka 20 vjetë që i rrimë nga pas. 10 vjetë martes dhe a i kujdeset për gruan e ti që e do shumë. Hajde, Juli, për të bësh. Juli dhe Ronela, jeni një qift si në ushtri. Qo? Ku të shkoj me zemrë? Qo unë kam? Ku qo vëmë? Qo? Po në të sëmë, së shkoj të shisë. Qo unë kam? Ku qo vëmë jam në kam? Mirë, qo e njërë unë kam? E që me gjithë më fani se e kam. Më lërë! Qo edhe tjetë?
Po me qatë rion këm, apo? Me qatë duash? Po s'na mbane, s'na mbane. Po ty e në gëmë, komplet. Po pse me zemër, pse? Po ty s'mbane do të këmë të najër, qa burin? Si si mbane. Po ty e në gëmë, ty e s'pur dhjak. Po s'mbane do të mija, po... Unë vetëm të mija s'mbane do të. Po ty e kotë. Pse me zemër? Ti do ndarëm. Po pse të ndarëm, po neve kemi shkuar shumë mirë bashkë, neve, neve... Ti s'mbane s'o dalë një skedinat. Skedinat? Po je djegur me zemër, të shi qatë temur. A më thuaj si i shkoj. Bluff të tëra, bluff të tëra. Ndeshja! Po s'mbaje më... Me atë topin, këshu që ja fut atje, si shkoj. E di që nuk e futi fare topin, a i? A i topi me pullat zeza. E di, po... Të shi nuk... Të shi me zemër shiko. Asgjë, atë të cilë... E di, për qam duesht i mu? Po. Vedem se lanë këto. Po, falem dirit. Që si mi divlja t'ka... A të vash, zemër, a vash se... A vash se që... Që pëm tapetit! Ja, e di, e di... Tapetit! Një sekundë, zemër, se t'ka nëra veglat. Ku është kjo? Nuk e di. Ja, këtu. Marveshu! Ja, këtu, mere. Të shi, zemër, ullu njërë këtu se... Na ja ki këthyre shokve dhe nuk bën, nuk është një. Ku kjo e prata? A do të cilë diçka në një uj... Do uj? Në. Do diçka për të ngrën? Do t'i një lëngë të freskët? Doa burr! Po burr kje 10 vjetë që e keme, zemër, apo nuk që? Doa burr! Burr! Jo, burr me syze! Po qërë? Pa syze! Po na mëse e syze të më poshë! Mje, ndërkoj që sjarohet qëfar burrit do Ronela, rikëthemi të qifti i parë. Drama e tyre vazhdojnë, ka ardhur momenti të thuen të vërtetat në sy, ndërmjet Cubit dhe Gentë. Qkemoj, qkemoj... O, Genti... A, moj grua... Buri... A, moj shmirë, ku më ratë marto me tigrin unë më sa... O, Genti... A, më zema... Kam një halë... Qali kemoj shmirë, hapë ju burit, hapë ju shmirë ditë ndi e malet bashkë... Do më dëgjorë si buri burit... Ja, sy e vesh, ja, ja... Se buri për këto raste është në punë të fundit... Po, moj shmirë, vetëm për këto raste, ha shpirë... Genti... A, zema... Më la... Kush? Dashnori! Dashnori! Berti! Të la Berti? Më la Berti! Oj, rast pika Berti të nëto që gjatë me. Oj, rast pika. Do të vetë, më Berti do prezda marë. Po jo, më që do të thejet prap, a i do të thejet prap. O, Berti do të thejet. Do të thejet prap, më i shpje, do i vinë mund të kogu do të thejet. Kus do më marri mua ta nike, ti? Kus po t'je bukur, zis do të marri? Kus do më marri mua? Po t'je marri, t'je me t'ka marri unë? Më ke marri ti, po jo, më të shtin mund dua Berti, nore Berti. Berti, Berti, më dalë, më një sekundë, më një sekundë. Një sekundë. Mere, Berti. Alo? Mi më vrëma, me Berti flasë? Jam burri i Cubit. Mos shaj, pas ke pse shaj, pse shaj, pse shaj. Po vuan. Na fal se të morëm në këtë orë të vonë të natës, po... Po qanë kjo në shpi. Po vuaj, duaj, po vuaj. Po qanë kjo, po vuaj. E di që e rizën, po ti bëje zemër në ngurë tani. Mere atë makinëm në gjamat të zirë dhe hajti këtu poshtë balkonit bjeri Boris nga dyre. Hajtë e s'kjara oni, se më plakë si të më dhigjo. Hajtë. Do vi? Do vi. Zhuvi. Do t'i bje Boris, papap, papap, pëp. O Genti, ajde këtu, Genti. Tani, me që jemi këshu tapur me njërë tjetër. Ti, më ke tratuar ndo njërë, më ke gënyuar ndo njërë, mos ndoshta. Ka, njërë. Më ke tratuar mua. Jo, të kam gënyuar. Pa, po pse më ke gënyuar? A të kujtohet atje që ishe me Bertin që kishe shkua në Vlorë? A më falë! A të kujtohet atje që me Bertin që shkove ti në Vlorë? Po, a të që bërë ati? Të më falësh, nuk i rezistova do të. Qa ke bërë gënë ti? Hëngre të gjithë kosin e frutave në figër i ferë, o të më falë! Do të të gri! Do të të gri! Stop frame, dalon qifti par dhe shojim se që ndodh me qifti nëmër 2 Lisa dhe Albano po bëhet nami këtu.
Çuti se më kështu s'më tregon, po pse më trajton kështu? Pse s'më thua ku ishe gjithë ditën? Pse më trajton si një pler të vërtet, Lisa? Albano. Jo, mos më thua Albano, mua dëgjoj këtu se po kam dëgjuar. Do të të kthej te jo tëm, po them. Te jo tëm, të më kthesh nuk ka problem, se më miri me mami se sa me ty. Je shumë e lig, Lisa, se më ke bërë sklave, më ke bërë shërbëtore, të laj, të shplaj, të gatuaj. Të mbaj me gjithë të mirat, Lisa, çfarë ke zemër? Dua të bëj çmos, dua të bëj çmos, që ta shpëtoj këtë lidhje. Bëj maska me alga të detit të vdekur, që të më prekësh. Jam depiluar, kam hequr këmbët, shkoj te moza aty. Lisa, pse nuk të eksitoj më? Lisa, ke 6 vjet, ke 6 vjet pa më prekur me dorë, pse se kam bler të brendshme të reja, Lisa, çfarë të bëj? Po të kam si motor, Albano. Motrëtive, Malbano. Por si motrë, unë jam kaq e misa që më vjen të bëj dashuri me veten. Malbano, e kemi diskutuar njerë. O, Lisa, nuk jam, Lisa, nuk jam hot, nuk jam hot. Ba. Kalojmë te çifti numër 3. Drama vazhdon. Ronela dhe Juli tashmë janë në aktin e fundit të kësaj tragjikomedie. Ja se po kërcen, ja se po kërcen. Shiko, shiko. Fillon kjo, e ka qef kjo këtë kërcim merë dhe këtë. Mingri këto. Ti ngre unë, por dhe. A të keqen. Ja e kam kësho. Është me kohën e vjetër. Është si gjikur. Qo, se me mua, ajde. Qo. Qo. Po kërcemi zemër të shi. Mos kërce kësho ti. Si që të kam su unë. Ha? Po s'do japë shfaqin sy gjithë të shi në zemër se. Vetëm për ty e bëj këtë kërcime. Ja. Me gjithi mua me këtë. Të shi direkt. Urgent. Po jonë sy gjithë dhe se kam tur. Se duroj do të farë atë. Po do kërcej më të shikë se të bërë kësaj! Muzik! Vetë pa kërcuar se me vetë vetë ka marrë kërcuar. Ti zorë, së të vjenë që nga vetë jasë. Ke një vitë që mi me tonë se bërë njërë mirë. Oke. Te kjifë dhe syzë të papë kura të shi. Shë të shi. Kujdes, tërmet. Rëve, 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 Zoja dhe Zotri, Ronela e Api, një duar të kitje. Mirë, në këtë super atmosferë, atere të trasim dhe aktorët e tjerë në skenë, të trasim dhe aktorët e tjerë, Zoda, falenderojmë shpëtimin i cilit duhet të largohet për një personal, atere mere të tupi kitarën.